Riola, falemderit shumë edhe shumë suksese. Ta kthejmë pak emisionin tonë në muzikë. Qa po thu, Marash? Ta kthejmë. Te merim pak me muziken, te këndojmë pak, te festojmë pak, sepse ja vlen. Në fakt, kemi sonde të ftuar një këngëtare, e cila ka vite në fakt në skenën muzikore, por ka dhe shumë kohë që është shkëputur në pauze fakt. Pauze ka pas, po. Pauze ka patur. Tashi është rikthyer në skenën muzikore, edhe duhet të... Ta pyesim, sepse e kemi pjesë të diasporës, ta pyesim se qysh po kalon dhe si do kaloi, edhe ta pyesim për pritshmëritë që ka në muzikë. Për ndryshe, është edhe motra e këngëtarit mirënjohur Labino Tahiri, këngëtarja e mirënjohur Saranda Tahiri! Mirë se erdhe në FolShqip Show. Mirë se u gjeta, faleminderit. Saranda Tahiri, mirë se erdhe. Saranda Tahiri, Dërguti, apo Tahiri, apo vetëm Saranda? Saranda Tahiri, Dërguti. Dërguti, po. Por Saranda Tahiri mund të nëmi vetëm... Emri artistik. Po. Me emri artistik. Saranda Tahiri, mirë se erdhe në FolShqip Show. Të pritëm me big up të një Ferizajliu. Faleminderit shumë, shumë faleminderit. Më lejonet ju përshëndes dhe të ju falenderoj për ftesën që ma keni bo. Kam knaqësin të jem prezente këtu në emisionin tuaj. Vetë titulli i këti emisioni, FolShqip, të bënë për vete. Ka një mesaj, sidomos për ne në diaspor që duhet sa do pak të mireme më shumë me fëmi tanë që të flasim një unë Shqipe. Fol, Sarand, fol, fol, Sarand, fol, bravo, dorem të, bravo. Ka lezet kur flasin njerëzit mirë. Në fakt, të titull e kam vendosur në orën 4 të mëngjesit. Kam qenë në gjumë. Më ka dalë gjumi, nga stresi, qysh me janë që titullin, qysh me bo formatin, si me bo skenarin, si me realizu emisionin. Në 4 të mëngjesit më ka ardhur në mend për t'ja bërë FolShqip Show. Për t'ja vendosur FolShqip Show. Faleminderit shumë që e vlerëson. Shumë i qelluar. Si fëmi, ta shfolin pak për karjerën tënde. Po, Saranda, të flasim pak me ty, sepse ke kohë që nuk i aktive në muzikë. Është e vërtet. Tani, a je rikthyer intensive, apo do kthesh pak edhe, do na ikësh prapë, më kthy pasi kohë tjetër? Me ik nuk e kam një jetë më, por jam rikthy, kështu me hapat nga dashëm, nuk e kam që duhet pa tjetër me qenë vazhdimisht në skenë, e bëj thjesht për vete sepse më ka mungu. E bërë thjesht për vete, pra nuk e kemi një punë? Edhe për publiku, normal se ata më kanë rikthy. Para pauzës i ki fitu plot festivale, ki marrë pjesë në disa festivale, ki zanë venin e parë, dhe më thënë plot me emën. Po, në tashtë ma të gjithë e din, që neve kemi tradit familjare këngën, duke unisë prej babaj e tim Islam Tahirit, i cili ka qenë këngëtari, një ndër këngëtarët e partë të ansamblit Kastriotet e Ferizajit, ku më pasaj edhe unë bëra antare e kësaj shëshrije në moshën 10 vjeqare. Do me thonë, hapat e babit i kam djekur unë, Labi dhe motran Duena. Do me thonë, një familje këngëtar? Po. Imagino me hap një gembe a firmë. Gembe a këngëtar age. Ose si i bjen kjo? Si fëmija, keni kënu gjithmon me qefa, ju kanë shtje edhe me ushtru ka i herë me zorë? Gjithmon me dëshirë edhe... Normalisht në fillim në shkollë, kemi fillu me këndu duke i majtë koncertet në shkollë, për ditat shkollave dhe për festat komtare. Edhe në festivalin fëmijet e gëzuar pas ke marrë vendin e parë. Po, në vitin 1995 kam zanë vendin e parë në fëmijet e gëzuar në Ferizaj. Në moshën 15 vjeqare kam fitu në festivalin Kosovarja këndon vendin e parë, duke u vlerësua nga një juri profesionale. Aty ishte madhja në gjmije pagarusha, indjera që tani më na mungon të gjithve, por aja nuk ka vdekur kur. Nuk vdes asjerë. Po, edhe Gjergj Kaqinari ka qenë, Sami Piraj kritiki muzikës dhe profa Fari Beqiri. Do me thonë, një më konë shumë e lumëtur që kam marrit në atë mosh me marë vendin e parë, të tjerat konkurente kanë qenë bi moshën 20 vjeqare. A ki pas emocione me konkuru me këngëtarët 20 vjeqare? Nuk kam pas, se ma shumë i kom besu gjithë vetës, duke këndu se, tash për shemëll që po e bojmë intervjistë, edhe pse babin i kom pas moderator në Radio Ferizajt, në atë ko, dhe në Radio Festina, por më duke që i kam gja më shumë për me këndu. Okej, jo për moderu. Mos të haroj edhe një festival tjetër,
Rinia këndon në Prishtinë. Çi ke marr vendin e dytë? Po. S'të kisha lënë në arru, jo. Okay. Por isha e lumtur se isha e radhitur më një herë pas Sanie Matoshit, që ishte në Akademi të Muzikës në atë kohë. Domethënë edhe aty ka qenë një sukses I madh. Mhm. Tani e ke bënë pauzë, pak si më kap. Po. Pse ke vendosur me bëhet pauzë? Mas gjithë tyre çmimeve po, si fëmijë po. Saranda, pse ke pauzu? Pse si agenis? Në vitin 1997, pata marr pjesë në disa video për vitin e ri me ansamblin Kastriotet edhe babi im aty. Dhe në atë kohë, në 1998-ën, filloi lufta në Kosovë. Dhe vendosëm me bo një kong me Veli Sahitin grupi Trix, Balat për Mikun, cila ju ka dediku një dëshmori që dha jetën për liri, Gursel Sulejmani. Ajo ka ngusht pritur shumë mirë, edhe po thuaj se çdo Felizali atë kange dëgjon me andje, dhe fillova me bo albumin tim të parë. Duke shku për me ushtru këto kangët dhe ndodhi si që ndodhi, u shkëputa nga kanga jo pse unë ndeshta, por shkak I luftës po. Edhe erdhëm këtu në Francë, si shumë të tjerë shqiptarë që kanë lanë Kosovën pa dëshirë, unë atëherë në atë ku isha dhe fejuar, dhe... Sa vjeçare I karon në atë ku, Saranda? 17 vjeçare. 17 vjeçare I fejuar? Po. Sa heret I fejojnë vajzat dhe djemë në shqiptarët, më Allah. Nuk na fejojnë pa dashje. Me dashje. Po. Amo herë ta kupton. Në rregull, jo vetëm për ty, po. Jo, jam pishman. Jo, të lutem, absolutisht, jo, jo. Shok. Të lutem, jo, absolutisht, amo. Në fakt shqiptarët është kanë të mirë, kanë të mirë kjo po them. Po, po, normal. Kanë të mirë sepse fëmijët bëhet shok tamam edhe bëhet krah I joti, e kupton? Kjo ka një të mirë të veçantë. Edhe dikush tjetër 30, 35, 40 edhe vështirë me vendos. Po, tar, po, është për na është vështirë me vendos. Kur kalosh një kohë është shumë e vështirë për të vendosur. Po, e kam dëgjuar edhe këtë, po tash njëri si e ka fatin, qysh më thon. Por kur erdha këtu, tani jo, fëmija erdhe në jetë dhe nuk kritë mu u largova që shë me thonë, nuk e gjisha vetën këtu me një orkesër si që isha atje. Edhe u ba një kohë gjatë, i rita fëmijët, ju këndova vetëm fëmijëve në njullat. I rita fëmijët me muzikë, me kështu, a ka në një dhunti për të kënduar nga fëmijët tuaj? Jo, jo, jo. Që di? Dajen, tezën, gjyshin, mamën këngëtar, pas me dal një këngëtar, po pas ka ndo, ka babi, ka në gja, po janë të mirë, dytë janë në shkollat mira dhe jam e knaqër, edhe ata flasin shumë bukur gjuhën Shqipe. Ok, e tani, pse ki vendosa pet me vazhdu? Pytja shumë e mirë, në vitin 2016, ka qenë një video live, private të shpia ime. Me labin, që e kam parë dhe unë. Po, edhe shumë të tjerë, edhe për një natë 1 milion klikime jënë bërë në Facebookun e Labit. Të nesër me Labi ju ka falëndëruar të gjithëve se edhe ai vetë u befasu, si kur I kishë marë mali për kangët për para që shi kemi këndu ta manë Shqip. U prita aqë mirë dhe pëthuja e se gjithdo koment ka kërku që unë të rikthehem. Edhe... Po 11.000 komente, më I Saranda, 11.000 komente këta bujnë Këta ta përmysin shtetin mërë. Lejnë mëve në bindë një njëri muri këthy në skenë. Kitë drejtë që ka thu edhe një duet e patën kërku me Labin edhe pse jo, kjo, pse mës me këndu, talent, e shumë komentet të ndryshme, cilat më kanë bërë shumë. Tani, do punosh të randa, do I këthesh të mamë, do nëzirë shkong të reja, do punosh të mamë, si shduat. Kam lansu. A do vish solo, do na vish përsëri me Labin, si janë projektet e arshme? Kam lansu një kangë para 2 vite mesajë I fundit. Dhe në shtator të vitit kaluar, e kam lansu edhe një duet me Labin, bashkë. Jetonë mua quhet kënga, nuk e di a e keni dëgjuar. Po, është pritur shumë mirë dhe po mendojmë edhe projekte tjera më vonë. Presin më shumë prej tjetrës. Nuk do të ndalem, nuk do të ndalem. Po, mos u ndal sepse njerëzit presin më tepër. Jo, jo. Kështu që Labi mirë në Kosovë. Labi mirë. Labi edhe pse
nuk shtashtë puna për me këndu, po nuk po ndalet as njerë duke ju ndimu njerëzve të cilët kanë nevoj, edhe unë e thom, lumja i për veti që ka gjithë atë forcë edhe... Shumë respekt për Labin, se vërtet e aji është njëri vërtet i mirë, i mërkullushëm dhe human, aji mundohet shumë për njerëzit në nevojë. A kime bo ma shumë bashkëpunime me Labin? Po, normal, vetëm koha e koronës edhe pak na mbetëm kështu si mbetëm në gjysme po thuaj, se kishim dëshiren edhe patëm vendosë në diaspor me ba mbrami bashkë. Shumë mirë. Bukur, tani në këto momente që po flasim, Saranda, keni projekt, keni muzik, keni këngë që po punon për ta nxjerrur? Jam duke me ndu me bo një balad, por akoma nuk kam vendosur bashkë. Tani duke e ditur që ti e familjare, të e një familje shëndosh, jetën të mam, a pret ose a presin shikusi që po në ndjekin që Saranda do jetë edhe pjesë të aktiviteteve të familjare tyre, dhe më dhëmë për dasma, për ditë linje, për fejesa, për ku di unë në qovë se kërkosh, a je aktive edhe në gjitha trevat, apo vetëm në qovë se të qëllon në komshin në Gjermani aty edhe? Jo, mundem për festa për 8 marsin, për ditë lindje, edhe kam këndu, po edhe për na i darsëm që është, për shemole, shumë e dëshirë të madhe që dikush mëfton, por jo edhe që unë do me thonë... Jo intensive? Jo, nuk du, kam qefë dhe jetën familjare ma tjepër. Okej. A më unë është me na këndu diçka live a cappella me ndëgju pak zanin? Unë po du me këndu një kangë me cilën kam fillu, dhe ajo kangë i kam rritë që tonë 1 milion klikime që po thonë, është Larkteje Onan, kanga ime parë që e kam këndu në skinë. Larkteje Onan? Po. Larkteje moj nan, djeli nuk më ngro, kur zgjohem nga gjumi, e ty nuk të sho. Dalin para syve, nanat kosovare, tu i prit vite tyre, me kryen dritare. O hej, moj Kosovanan, në zemër të kam, ti e ardhëmëria, e ndra vetëmia. O hej, moj Shqiprianan, në zemër të kam, o ti e ardhëmëria, ria e ndra vetëmia. Bravo. Që kjo këngë 1 milion klikime për një natë i kamarë. Ka pas faj me arritë 1 milion klikime dhe teksti shumë i këngë. Kjo këngë e jotja? Jo, nuk është, por shumica ka mendu se është e imja se e kam këndu qysh prej fillimit. Okej, e pas ke kënduar me gjithë shpirt. Për është të madhës Violeta Kukaj. A, okej. Po, edhe kështë. Okej, bukur shumë. A të bëjmë në kërkesë për gjohë për dasma, për gjohëna nuk e kemë plan, veç për qef ose dikush që ka një dëshirë të madhe? Po, kështu e lam. Kështu e lam. Për dëshirë shumë të madhe. A, dhe, ju që veç keni një dëshirë të madhe me pasë Sarandën plus Labinotin, apo pa Labinotin me Labinotin? Nuk ka rëndësi. Ka rëndësi. Kështu që, Saranda, ne kemi dëshirë me një gjullë i këngë tjetër për e të FolShqip Show. Po. Cila do jetë ajo? Jetë mesajë i fundit. Mesajë i fundit. Atë këngë e ke bërë me? E kam ba... Realizuar? Për fesën e vitit të ri. Po, tek ne? Po, tek ju. Du të falenderoj edhe grupin tim jetartët. Alfred Mejzini edhe violinistin e shkëllqym Gazment Berisha, të cilet ma kam punu këtë kang ashtu si që kam dasht ton. Oke, do ta një gjem pas pak. E keni ndjekur në jere emisionin ton? Po. Po. Atëherë, e din që është show? Po. A ta bëjmë një pyetje këshu show artistike? Së ngutë show? Jo, pa ngutë. Jo të më dhe në kjo është show, po jeti bëjt disa pyetje e krejtë normale janë fakto. Saranda është në shtëpinë të momente. Po. Nuk i e para kamerave, i vetëm edhe të bjenë telefoni. Pra, dhe më thonë, e këto janë paka shumë më ditë për shikusit preferencat e Sarandës. Qfarë preferenca shka në disa gjëra që e mërë në telefon dikush, për shemblë. Në këto momente jenë telefon, e të dishë, Saranda. Po. Po të bjenë telefoni. Alo? Po, Saranda?
Urdhoni. Çështja e mirë. Mirë, faleminderit. Jam pizzieri, pizzajolli, si më thon. Çfarë pice preferoni? Më vjen keq, unë nuk kam porositur pica. Po, nëse ke porositur, cilën e preferoni? Ose cilën e hajde të konfirmojmë. Tuna. Me ton, me peshë, më thon. Po. Okej. Telefonata e parë. Pica me ton. I dyti, alo. Po, urdhoni. Shoqja jote e ngushtë. Ku po shkojmë në weekend Sarandë se më ka marrë malli me shëtit, ku po e lëm me shku këtë weekend? Ku kishe pas dëshirë me shoqen tënde në ngushtë? Po ja kam ardhur këtu dhe du me falënderoj publikisht se ajo është si motër e dytë për mua. Ah, okay, bukur. Okay, bukur. Në FolShqip Show. Vazhdojmë me telefonatën tjetër. Alo. Po urdhoni. Si e Saranda? Mirë, faleminderit. A u lodhe? Jo. Në fakt në këtë moment është burri jot në telefon. Po. Për ditëlindje, a do një dhuratë të bukur, apo do një shëtitje të bukur? Apo mos deshën e makinë të bukur? Burrit. Burri po të fletë, tash në të momente, si e ka emrin? Gzimi. Gzim, Derguti. Gzim, përshëndesim. Gzimi po të thotë, a do shëtitje, dhuratë bukur, apo një makinë të bukur? Tani, preferenca jo të cilja është në të treja? Preferenca ime është që me shëtit me to, dorë për dorë dhe... Asgjë tjetër, material që ka janë këto makinat e këto është vetëm qysh me... Nuk e vlerësojmë se... Jo, nuk e vlerësojmë, më shumë e vlerësojmë me personin që unë e kam përkra. Bukur shumë, një shëtitje bukur, një zgjedhje perfekte në fakt. Vazhdojmë tjetër, në telefon është Labi. Oh! Labi, alo! Me emocionon, atë e rajtë më tjerë. Alo, Sarand. Po. Qa po bënë? Qe vla po ri. Qëshje? Mirë. Që shokëzimi? Mirë. Fëmija jo mirë. Të gjithë mirë, falë. Kuj e ka po gjindësh? Në shpe. A, në mirë. Qa u bënë? Që po flasë me ty. Motër, mu ka mu shmenja me të thonë diçka. Po. Apele muzikën se s'ka gjohë për i sajë. Unë nuk po besoj që Labi më thotë këtë fjallë, për deri sa më ka thonë është gjona që ti nuk ëndonë. A, u këtë ndërsa me ditë që atë thotë, dajë. O, beç ndërsa me ditë që atë thotë Labi. Okej, Labi të ka thonë e vazhdu. E mbyllë e telefonatit me Labin. Alo, Krisi Vol, do ishë Frau Merkel? Nuk kam kontakt me këta persona. E, supozojnë, ne jemi duke imaginuar dhe supozuar. Merkeli është në telefon. Frau Tahiri Durguti, vigujet, alles gut, alles klar? Ja, alles gut. Tip top, freut mich. Sa pare don me marrë ndasme në djallit tim? Te kush? Te Merkeli. Jo, nuk du me marrë pjesë. Edhe se ajo pagun shumë. Se more? Jo, s'kuptojnë ata në gjushi. Ore, s'ka lidhje, ne, përse po zëmë që kur ata të duan, e ka një preferencë të madhe dhe të duan ty ndasme në djallit. E anulloj. E anulloj. Nuk do me shku. S'kishe shku në dasme në Merkeli? Nuk do dikun ku e kuptojnë se qka thamë. Okej, do me thonë të Merkeli s'kishe shku. Pra si lojtë qmimi? Jo, jo. Okej. Atër, alo, në telefon është make-up artistja. Okej. E qujnë Toska. Pa. Saranda, qa bone si e u lodhe? Mirë, mirë, fejmë. Në gjyrë në thëjve të komës, a ta bojmë një lejsi dores, apo në gjyrë tjetër? Jo, du tjetër. Tjetër? Se e durve duhet pa tjetër më kome e qelun, për shkak punës, po për ndryshe për të komës s'ka problem. S'ka lidhje. Okej. Hiku! Saranda, a i kthejemi kongës që të nga këndërshëson dhe për miliona shikuës? Me klasimët mave. Të lutëm të dorejta në asil mikrofonin edhe të një gjënë pak këngën e Saranda Tahirit të cila do këndoj sonde për juve në FolShqip Show. Skena për Saranda Tahirin!
Zemra Saranda, kong e bukur, e mirë, e ritmike, familjare, e kërkuar në përdasma, shumë e bukur. Tashi, ne jemi në fund të minutazhës tonë, Saranda Tahiri, duke të falendëruar shumë që ke ardhur nga Gjermania në Zvicër, ti jesh pjesë e FolShqipShow, ne dëkojmë, kemi kënaqësinë që të ftojmë përsëri në projekte të tjera. Faleminderit shumë. Jepe një mesazh të lutem për miliona çushaur që po na shikojnë nga ansa veld. Pum. Radio Televizioni Seni. Unë I përshëndes gjithë shqiptarët kudo që janë nga thellësia e zemrës time, e sidomos ata që jetojnë jashtë vendit, jashtë vendlindjes. Faleminderit shumë edhe ne. Faleminderit edhe ju. Të falenderojmë edhe një herë përsëri. Edhe falenderojmë familjarisht sepse familjarisht jeni një fabrikë muzikës në fakt. Një familje që prodhojnë vetëm muzikë, duke filluar nga labi, nga jati, nga motra, nga Dhe më thonë të gjithë, e kështu që falenderit edhe njëherë të përcjellim me duart rokitje, ose s'po e përcjellim hiç, po e mbyllim bashkë. Okay, e mbyllim bashkë, marasha, e mi gati të mbyllim. Mos u largoni, sepse javën tjetër do kemi një emision jashtëzakonisht të mirë dhe të shkëlqyeshëm. Edhe ja falenderit Rioles edhe Sarandës edhe Lindës e reportazhës, falenderit edhe sponsorëve tanë, deri javën tjetër nga unë, Saranda dhe Marashi. Natën e mirë. Mpuqe!